Muslimani dhe muslimania e kujton, si mi përja që mo vlezër, mo të rëndëruar. Kush është muslimani dhe muslimania me menqë, pa a i që e përkujton më shumë dekin. In alhamdulillah, na ahmeduhu wa nasta'inuhu wa nasta'firuhu. Wa ne shhedu an la ilahe illa Allahu wahdehu la sharika lah. Wa ne shhedu an Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Salavatullahi wa salamuhu alaih. E falenderojmë të madhin Zot, i qofshim ati fal, me të gjitha falenderimet më të mira që i takojnë ati. Vëllezër, edhe motrat nderuara, askujt nuk i takojnë më shumë falenderimet, madhërimet, lartësimet, mirënjohja se sa Zotit gjithësis, i cili nuk pam asnjë të mirë, nuk përjetuam asnjë begati, vetë se i patëm të gjitha prej të madhit Zot. E falenderojmë, e lartësojmë dhe e madhërojmë shumë për atë. Dhe përshëndetje e salavatet sinqerta mbi pejgamberin Muhammed alayhi salam. Do për shkak të motit edhe të kohës, duke qenë se është shi, do ta shkurtojmë atë që kishim si qëllim të flinim. Po si shla njëri kur desh të mbaj ligjërat, e kështë e pregatit gjatë. E tha do flasë shkurt, e në fakt foli gjatë. Edhe pastaj i tha, fola gjatë, se pata mundësi me e përmbledhë shkurt, se më e vështirë është atë që do me thonë të thush me pak fjalë, se sa me shumë fjalë, pastaj më ndali kuptimin në fund. Shqy që kur kthehet moti kështu edhe unë vejmë vështirësi se duhet që ta përqoj mesazhin, po me pak fjalë. Ajo që në mësoni madhi Zot, i qofshim ati falë me mësimet e ti hynore. Dhe me mjaltin e ti të Kur'anit, dhe me perlat që vinë për profetëve të madhi Zot, ne orientohemi si besimtarë dhe besimtare, si musliman dhe muslimane, orientohemi në rrugën e drejtë. Vëllezër dhe motrat nderuara, si pas zbatimit të asaj që na zbriti Zoti i Gjithësisë, si pas asaj që zbatojmë nga mjalti Kuranit, dhe si pas asaj që praktikojmë nga perlat profetike, aq më shumë bekojmë nga i madhi Zot. Zoti i Gjithësisë nuk na bëri të vështirë që gjithë se cilit kthehet në filozof dhe thotë çfarë bëjnë këtë tokë që më ka sjell i madhi Zot, por na ndihmoi akoma më shumë përveç se na krijoi, na bëri njerëz, na dalloi nga krijesat e tjera, na nënshtroi tokën gjithë, prapë na e bëri dhe më të lehtë. Tha edhe formën se si do jetoni, ja u mëson sunduesi dhe gjithdijshmi i këtij universi. Pra njeriu s'ka pse lodhet shumë dhe të filozofoj çfarë do bëj. Zbato manualin që të mësoi i madhi Zot. Edhe i në rejnë. Tani, gjithë se cili një që është i risën në gjami pëtë me drejtë, kush është thelbi për këti manuali? Pra që farë në mësoni madhi, Zot i qofshim ati falë. Është fare e thjeshtë. Është e kuptushme për çdo kënd. Dhe për atë që s'ka hyrë fare në shkollë, edhe s'ka mësu kur gjë, edhe për atë që është analfabet, edhe për atë që ka arritë shkallët më të larta të diturisë. Ka thënë, wal asr in al insane lafi khusr. Tha pasha kohë, pasha jetën, pasha ditët që kalojnë, betohet i madhi Zot në kohë. Ka thënë, keni humbë çdo gjë në tokë, përveç atyre që besojnë edhe bëjnë veprat. Dikush vazhdon dhe pyet, nuk din, nuk ka informacion nga Islami, s'ka lexuar asnjëherë Kur'anin famlar, nuk e ka fare diturinë se çfarë kanë bërë profetët e Zotit në tokë dhe pyet, kush është thelbi i manualit hyjnor? Thelbi i manualit hyjnor është kjo, që në qovë se e zbaton ka një debat, midis dietarve dhe ulemave të mdhej, kush janë më të mirë, engjit apo njerëzit? Njerëzit e mirë, se njerëzit e këshi, hasha lillah, ka një pytje themelore, është bëj debat i madhë po të shikosh librat, engjit janë kriesa më e lartë e Zotit apo njerëzit? Tani kur të pyesin për thelbin e manualit hyjnor, ti ja tregon dhe i thu innal ladhina amanu wa amilus salihat ulaika hum khairul bariyah. Ka thonë një ajet Kurani,
tha ato që besojnë dhe bëjnë veprat mira, janë kryesa më e dobishme dhe më e mirë. Dhe shumica ulemave të islamit kanë thënë, një njëri, mashkull apo femër qoftë, që punon veprat mira, ja kalon dhe ejgjëve të Zotit. Ky është thelbi, pra thelbi i manualit hynor, njalki i Kur'anit famlar, thelbi i jetës pejgamberve të Zotit ka qenë vepra e mirë, ka qenë mirësia. Zoti ka thënë në Kur'anin famlar, Zoti ka thënë, hatta idha jaa ahaduhumul maut, dikujt prej tyre tashmë siç do na ndodhi ti. A kemi pas në baballarët e gjyshët? S'jan. Fëmijët tanë do thojnë ditë, iku bari. Kështu vazhdon rotacioni i jetës. Kështu nuk mashtrohemi ne. I person që e përkujton herë pas here që do vdesi, nuk bëhet i keq. Hatta idha jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un. Tha kur dikush prej tyre vdes, thot Zot më kthej edhe në dynjë. Dhe e pysin e njëgjit, me drejt, po i thanë, ti në dynja ishe, po pse do më ufëj pra? Pra, ne jemi në këtë botë, a jemi ne agoma, po, jemi gjallë, jemi dëshmitarë, ja po flasim, po dëgjojmë. Dhe në njëgjit, ti atje ishe ta një vdiqe, qëfar do më ufëj pra? Tha të bëj veprat mira. Se kam lonë mangët veprat mira, isha ignorant shumë. Edhe, kjo jetë është për ne, që jemi gjallë, sa i që vdes më baroj tashmë. A i që shkoj për këtë Zotë i Gjithësi, s'ka më mundësi me bo veprat mira. Ky ajet, i surës Minjun, është për ne. Se i thojnë, ti tani vdiqe, pse do me shku në dynja me bo veprat mira? Atëherë ti si përfiton dhe të më? Ne po, ne që jemi gjallë, akoma derisa të na vijë gjeli, po. Ky është thelbi. I ajet tjetër ka thonë, se po i ndaj me etapa, kjo ishte në kohën që vdes kërkon me bo veprat mira. Sa jetu Zotë i thotë, vetëm i mirë të bekoni madhi Zotë, bëhesh më i mirë se sa engjëj. E njëjta gjë, e njëjta skem vazhdon të ka thënë, inë ledhina amenu amenu salihat, kanët lehum gjennatul firdevsi në zula. Tha ato që besuan dhe bën veprat mira, ato e përfitojnë gjennetin e firdevsi në modën tjetër. Pra, thejmë i asaj që duham të jemi për mos u zgjatë. Edhe me të adhon i madhi sot gjithë botë. Gjithë. Thotë sot, si që i tha Sulejmanit a.s. i tha ai në një lutje të madhe në sejdë. Tha Zot, më jep pushtet që se ka pas askush që do ta ket. Edhe ja dha i madhi Zot. Dhe ty sot, ne që jemi sot 2020-ën, gjithsesi është një Sulejman i vogël, në atë që ka, që posedon. Çdo njeri ka diçka që posedon. Si Sulejmani zbohet mos e vet lutja e tij në sejdë ishte, Zot më jep pushtet që s'do ket askush mas me emër. Dhe ja hapi i madhi Zot gjithë. Me pasuri, me pushtet, me sundim, o Zot nuk i mungon të asgjë. Ja nështroj gjithë gjallesat që janë ta. Ja dha tokën gjithë dhurat, bonë qëfar dush. Tha falendero, mos falendero, shpenzo, mos shpenzo, ti nuk ke logari. Vazhdo Sulejman. Sulejman e Alej Zerami Kur'anit. Dhe aji, se po e them këte që edhe gjithë botën të kesh, po edhe ti është varfanjaku me i madhë, thelbi nuk humë. E kishte gjithë botën, tre gjëra kërgojnë. Tre gjëra u rrotullon dhe jeta, këtu rrotullohet e çdo muslimani dhe muslimani, çdo besimtari dhe besimtari të sinqert, e kishte gjithë botën në dorë. Katër sundues të mëdhej që e kanë pas botën në sundim, ka pa kjo botë një ndërtor Sulejmani, a.s. Tha, dëgjoj edhe një kur ja dha Zoti gjithë këtë botë në zotrim. Tha, Rabbi e uzieni e në eshkur e njëmet e këlleti e namë të alej, gjëja parë. Më bën i madhi Zotë. Më frimzo i madhi Zot, të të falenderoj pa fund për këto mirësi që më dhe mua dhe prindërve të mi. Se baba i vetë ishte Daudi, pejgamberi madhë dhe mreti madhë. Ta gjoja parë, Zot, mos më lënë ignorancë, mos më lënë në ersirë, më frimzo të të falenderoj për këto mirësi që më ka parë. Pra, si bëjnë nga bim disa njërë sot që Zot i ka mbulu me mirësi a i thos ka Zot, hasha lillah. Apo Zot i ka mbulu me mirësi të ti dhe i sot falenderoj Zot që më dhe. Apo Zoti e ka mbulu me mirësitë e tij, Zoti na fal, dhe ai me ato mirësi që i ka dhënë Zoti i kthen me gjinafe ndaj Zotit. Sulejmani zëndët ishte nga këto dha Rabb, Zoti im, më bën, më frymëzon, fuqishëm, të të falenderoj për këto mirësi të shumta që më dhe. E gjithë secili nga ne këtë duhet bëj, falënderime ndaj Zotit për gjitha mirësitë që na dha. E dyta, e kështu gjithë së botën sundim. Çfarë do bësh? Ja e ke gjithë sundim, çfarë do bësh? Për të dekë miliarderët që janë sot, që do bëjnë?
ti jesh i sigurt për këtë që po them, që sa desin do penohen që desh ato miliarde. I morën fëmijët, u shpërndan, varet çfarë fëmijë të rastisin, ato mund t'i çojnë për keq, ti vjen dënimi në varr, Zot na fal, të bëhet bela. Edhe çfarë tha Sulejmani alayhis salam që o thelbi për çdo Sulejman të vogël që jemi ne. Tha, u an amalu salihan tërda, Zot gjithë të botë që ma dhe, gjithë të sundim që ma dhe, gjithë të pasuri që ma dhe, ma mundësot të përkthejnë ndajteje me veprat mira. Thejnë, se pysi njerëzit kush është thelbi islamit, thelbi islamit është mirësia. Tha, i madhi Zot, këte pushtet që ma dhe, këte pasuri që ma dhe, këte pamjet bukur që ma dhe, këto gjëra që mi dhurove, pa fund, ma nështrove gjithë togën, gjithë njerëzimin. Ishte në shëndimin e ti, ma mundsoj, madhi Zot, mos më dhe një ranë, zë të bëjmë mendimansi, mos i tregoj njerëzve që jam më i pasur se sa ato, mos më bënd të regoj që jam sundus më i madhë se sa ato, po më bënd musliman të vërtet, të sinqer, që gjitha këto mirësin që mi dhe, ti përkthej me veprat mira. E sot atje ku është, që e ka shpirtin, shkojnë se vakë. Dhe e treta, që a shfar tha, tha, o Zot, ku të vdes, qive, muslimani dhe muslimania e kujton, si imi përja që mo vlezër motra të ndëruar. E pyto për nga mberin Muhammed a.s. tha, kush është njëri unë me i menqë? Kush është muslimani dhe muslimania me i menqë? Tha, a i që e përkujton më shumë deket dhe pregatitet për tërë. Dhe tha Sulejmani, e dinte, sot i ka ikë sundimi. Sot Sulejmani s'ka asë një qindarë më nga kebot. S'ka asë një shpi, asë një pronë. Ska asgjë, as i lloj sundimi, se ekziston fare, nuk bën as hije më. Pejgamberi Sulejman alayhis salam siç nuk bën gjithë vdekurit as hije si për tokë. Por e përktheu në vepra të mira, e fitoi xhenetin e Firdevsit, e fitoi përjetësinë dhe ne e përmendim sot atë i shkon se vapi atje ku e ka shpirt. Prandaj, çfarë tha tretën? Zot tha, mas i të vdes, më bashko me njerëz dhe mirë dhe më çon xhenet. La dhe motër të begatofti madhi Zot, ishala, ti që je sot prezent, a i që në dëgjon, të bën Zotit parë në botës. O Zot, boj musliman dhe muslimanet, më të pasurit e botës. Jepi atyre që mund të përbalojnë, se bohen dhe sprova të pastaj edhe, ti sa bohesh pak me lekë, zve mund gjami. Ti sa bohesh pak me lekë, si fol më kom shihut. Ti sa bohesh pak me legë dhe hoqë si bon kashilëk, nuk është, ishala pasuron Zoti dhe jep pushtet dhe jep famë dhe jep mirësi atyre që e përbalojnë, jo atyre që s'janë ndërtumë se i dëmtona e i bohet sprofës. Sulejmani dhe erdi gjithë bota, për e përktheu vepër mirë se kishte nivel të madhë, se ishte pejgamber. Por ato që e përbalojnë Zoti i boft parë të botës, edhe ta përkthejnë atë për të mirë. Kjo thejnë. Kur ishte Omeri dhe me këtë duhet ta mbyll, Omeri ishte pejgamberi, ndroj jetë. I tha Allahu, inë në gemenjit, o inë në unë në mendidun. Tha, ti Muhammed do kdesësh, armishtë du do kdesin, gjithë do vini ke unë. Dhe vdish pejgamberi. Mas pejgamberit erdi Ebu Bekri. Vdish dhe Ebu Bekri. 2 vjetë mas pejgamberit. Erdi Omeri. Kone Omeri du rëzu Persia, për anduri shumë e madhe mira vjeqare. Dhe gjithë pasurit e Persis, i ngarkojnë edhe jasjelin Omerit me dine. Po, nuk mund të logaritet se çfarë sasi e legësh diamant, flori, pasuri, miliarda pa fund. Dhe Omeri bashkë me kollozët e mëdhej shokët e pejgamberit që ishin gjallë, i shikojnë dhe vetë duke ardhur po miliarda, diamant, xhevair, gjithë pasuria mirë e veçare e Persisë. Edhe gjithë fytyrat e tyre të shëndritshme, edhe pasuri e madhe. Domethënë, një situatë interesante, se s'kishin pa, ishin të varfë. Edhe vetëm Omeri u shkëput pak dhe i rodhën lot. Edhe shokët më besniku i afrun dhe i thanë, Omer, kjo është ditë gëzimi, tha, pse ti loton? E, tha, qofë se kjo pasuri që ju për e shikoni si diçka të madhe, shikoj e konceptin, qofë se tha kjo pasuri e madhe që po vjen ju e shikoni si diçka të madhe, ajo po ti ishte e mirë, i madhi Allah, për para se me e siel në kohën që ju po sundoj, po ti ishte e mirë ashtu si ju po e mendoni, ty e kështë sjellë për para me pejgamberit a.s. sa ishte më i mirë se sonë. Se Omeri e shikon të këtë botë, gjëllë i mirësijet saj si mjetë, qëllimi ishte i madhë i Zotë i qofshin falë.
Zoti se krijoi këtë botë për të bërë çdo këto gjëra. Zoti na krijoi neve për ta njohur Zotin e gjithësisë dhe për ta adhuruar, për t'u lidhur me atë dhe jo me këto gjëra toksore. Mos e ulni vendin kur Zoti ta ngrit. Po ti ishte kjo dhe na i diçka që ne duhet me dhon shpirt dhe jetë. Do t'ja ikte pejgamberit për pasë e më dhonë Musa, ishte shumë me i mirë se sa unë. Pasaj para se me masjet mu t'ja ikte e Bubekri, sa ishte me i mirë se sa unë. Tha, o, vlezrit e mi, kjo tha kthehet në begati kjo pasuri, i than ato si. Tha, kur shkon kjo pasuri për jetimi? Kur do të shkoj kjo për të varfër? Kur do të shkoj kjo për vejushën që i ka vdek bashorti? Tha dhe në fundin ati teritori që neve Zotin a ka donë zotrinë. Në qofë se një kafsh dhe rëdzohet se Omeris që a ka shtru rrugën, Zotit do më dënoj me zjarë në gjeni. Edhe ashtu e bëri, e shpërndau atë në mirësi për njerëzit, e Zotit ja qonë shpërdi me shpirtit kuaj kapër. Inshallah dhe neve Zotit në udhëzon rrugën dhe drejt, e të bëjnë vebrat mira, e Zotit knaqet me rrugë. Amin, ja Rabbel Alemin. E kullu ma të stëmirun, wa eslat firullahe li, wa lekum, wa li sairin muslimin. ألا إن أحسن الكلام يبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام فلندرم شumë të madhin Zoti qofshin fal mos na kshu zuarin te islam te bukur dhe te pas se do kshin qen te humbur i madhi Zot jemi njerëz gabushëm ne i fal gjitha qe na afet jetos ka i madhi Zot ne i fal prindrit ton gjitha kusuret qe ato i ka i madhi Zot kush ka ndruar jetën ata afërmit ton nga prindrit tan i madhi Zot ndriçoja shpirtin atje ku e ka. Arsimoj, bojt moral se më fali dhe më shiroj trin dhe treja tona. I madhi Zot, ruj fëmi ta nga çdo e keqe dhe nga bën neve nga ato cilët jam sojmë atyre Kuranin famlartë. I madhi Zot, nga mundësot vdesim me fjallën La ilahe illallah edhe nga dërgon gjennetet e Firdausit. Na ruj i madhi Zot nga zjarit me shumë i gjenemit. Qofë se i madhi Zot, shkojmë gjennet nga mundësot të shikojmë bukurin, lartësin dhe madhështin tënde. Ti e mëj bukri, ti e mëj madhi, ti e mëj miri, ti e mëj fizik. I madhi Zot, kushdo për nesh që është me shëndet, ruja shëndetin në këto ditë vështira. Kush për nesh i madhi Zot, është i smur shëroja të sa më shpit. Kjo që lutem për shëndet, lutem edhe për babajin e një vllai që takova gëdera parës tyja që e ka babajin shumë smur, po lutem për gjithë të smurët, kudo që janë në përbot. Amin, ja Rabbel Alemin. Ibad Allah, inna Allah jemru bil adli, wal ihsani wa ita'i dhil kurba wa yanhani al-fahsha'i wal munkari wal baghi la'allakum tadhakkarun aqimus salah.